Tani, eshte i dashur është shumë e thjeshtë. Duket që ti ke një kujdes më të madh e gjitha, po pa bërë ndonjë hap. Dyshe nga një pjesë që shoqëron një megalomani shumë e madhe atë. Jo, un kam bërë. Po dhe një pjesë që përveç megalomanisë edhe fitimet gazi se tani këtu përderisa vjen me Ganigëlli, edhe fryhet shumë me para. Këta që janë këtu vendorë duan të fryhen më shumë. E kupton? Edhe ne vendori jemi ylli, po nuk fryhet. Po prap. Ja, na shif ne të pesë. Ja, me që kemi zoti Bardhi, mund të thotë se pesëve nuk elementare. Po le. Atëherë, zoti Bardhi. Në kuadrin e kësaj akuzës që i shërbehet Edi Ramës, se kam për ju personalisht asnjë, po thuhet që një pjesë e juaja edhe në shkëmbim të interesave financiare. Ka deri akuzat tila? Kam gjuar zotin Berisha ta thotë të për një prej demokratëve më të votuar në qarkun e Fierit. Unë nuk kam informacion për këtë. Kush ka informacion, është i lirë t'i bëj publike. Për cilin do, përfshirë dhe për Gazmend Bardhi, nuk e nisur nga Gazmend Bardhi. Në çdo betejë që kam bërë me Edi Ramën, që nga dita e parë ku kam hyrë në politikë, kam qenë i vërtet, vazhdoj të jem i vërtet dhe do të jem gjithë jetën sa kohë të jem politik i vërtet në raport me kundërshtarin tim politik. Okay. Nëse dikush jo, se të njëjtën akuzë, nuk kam një të njëjtën akuzë mund ta bëj unë, por jo, nuk dua të hyj sonte këtu. Në këtë, okay. Edhe për shkak të klimës që duhet të ndërtohet në raport me zgjedhjet dhe fundit, lokale. Dhe unë nuk bëj pjesë në ato politikan që selektoj rastet që denoncoj. Edhe e fundit unë denoncoj çdo gjë që vjen përpara. Okay. Unë nuk mund të flas për kullën X, ndërkohë që ndërtohet një kull tjetër, po këto e kemi mik ne dhe për këto nuk flasim. Jo, nuk është kjo. Jo, kjo është normale. Nuk është kjo. Bëhet vazhdimisht. Le pra, nuk është kjo politika atere, që unë bëj. Atëre, atëre e fundit. Duket, edhe unë ndryra disa herë për kolegëve dhe si moderator që Berisha nga që bëdojsh nga qulli i frinkosit, tani. Dhe pyshtë Berisha, edhe tani në këtë moshet tjitha, dhe ndoshta ka i do, më këmë gullet disa ere, dhe për disa arsye tjera. Tani ju, keni mendu në një që mund të kryoni një partitë re se? Mua personalisht më më pyet. Unë e kam... Dhe për grupin, unë e kam, keni biseduar? Për grupin nuk e di, jo nuk kemi biseduar asë njerë, për vetën time, kam bar, e kam bajtur këtë qëndrim. Nuk keni thënë dhe një tjetër për vetën, më shumë, që në që do jetë edhe në zgjedhje 2005-ës, se sa njerë, unë do të largohem. Partia Demokratike mua më ka dhënë statusin e sekretarit përgjithshëm të Partisë Demokratike dhe nuk do ndodh kurrë që Gazmend Bardhi të ndryshojë ndonjëherë parti për çfarë do lloj arsye. Unë mund mos kem karrierë në Partinë Demokratike, pra zgjedh të tërhiqem nëse nuk bie dakord me mënyrën se si funksionon partia, po do të punoj gjithë jetën për Partinë Demokratike, do të mbështes gjithë jetën Partinë Demokratike dhe do të jem gjithë jetën në Partinë Demokratike. Kam kritikuar çdo zyrtar të lartë të partisë që për një arsye të caktuar se nuk është dakord me kryetarin, me kryesinë me rradhë, është tërhequr dhe ka krijuar parti të re. Unë nuk kam lindur për të qenë në politikë, që kështu kjo është partia ime. Kjo është partia ime. Tu janë krijuar 150 parti. Jam dakord. Dhe një parti e vogël të ketë 5 parti. Dhe cili do Zoti Rakipi? Jo, e madhe, ka pjell. Cili do është i lirë të bëj çfarë do lloj vlerësimin në raport me vetën e tij. Unë po jap qëndrimin personal. Më ka dhënë statusin e sekretarit përgjithshëm të partisë, do jetë ka qenë gjithë jetën partia ime, do të jetë gjithë jetën partia ime. Të nderuar, okay. Roli që do kemë në atë parti. Të nderuar të ishtë. Ja një sekundë se pra, se jemi tani. Pas nuk do të jetë çastet e fundit. Po do ta mbaroj. Ja një. Po erdhi fundi. Po do ik pra. Do duhet lëviz zonë se jam. Erdhi fundi. Dakor, vazhdo, po tishe po do ik. Tani, para se ti ta thuash të frazën, un kam këtë gjë. Se dhe doktori, më i fortë dhe më i madh siç thotë, mundi të restare se gazi hodhi dorezën. Që në fillim të emisionit, jo te ne, po e ka hedhur dorashkën doktorit. Doktori mund të thrasë ta. Po ku të çesh? Se një minutë po, e po tani
Ali Beaj ka shtatë detyra. Më fal. Pra që të lutemi, po ka të bëni ashtu. Ja një minutë, një minutë. Ali Beaj ka shtatë detyra. Atëherë ti jepja dhe të detyra. Nga Munokës dhe mbani partitë mbyllur kaq. Kur do të çaka komendi? Gazi mund të bëjë moment. Dua ta di çfarë thua. Ja ta them pasi të një fraksion me 3%. Je shumë i shqetësuar. Një fraksion me 3%. Gazi jemi në 3%. E di që jo vetëm vin lutën te ty. Po thon edhe sa përqindje, ja? Se jam i fjalë fundi se ka 3%. Por ka qenë si me këtë. Po më më dakord, ja e di opinionin publik sa çishë. Kshu i ke gjithë vërteta domethënë. Se ky 3% që ke gjithë vërteta. Zoti Beqa ka thirrur një protest për datën 11 shkurt, për skandalin me Mek Gënegal. Ju do të jeni në protest, po kolegët tuaj. Se ju keni thënë që nuk do jeni apo ja. Un kam thënë që do jem. Do jeni. Po protest, çdo protest dhe reagim qytetar ndaj qeverisë Edi Ramës. Po, grupi Ali Bej. Me sa kam gjuar... Të bide një pyetje tani, grupi Ali Bej është më vete, apo... Ali Bej është më vete. Ne jemi grupi parlamentar i Partisë Demokratike, ju për lehtësi komunikimi në quani grupi Ali Bej, më parë në quani grupi Basha, në fakt, ne jemi antar të grupi parlamentar të Partisë Demokratike. Zoti Bardhi, ne bim dalje të reme të shojmë shpeshe, kuptonë, pamarsisht me emërimi që bëni ju. Tani, Ali Bej ka filluar të shfaqet si një gjë më e madhe. Qartë. Dhe më e rëndësishme. Ky tani është më vete apo është me ju? Jo, zoti Ali Bej është kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Secili prej nesh është antar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Me sa kam biseduar me secilin prej kolegëve, zoti Ali Bejaj një prej tyre e ka thënë edhe publikisht kur është pyetur nga media si kundër dhe të tjerët e kanë thënë publikisht. Çdo reagim qytetar që është kundër qeverisë ka mbështetjen e çdo deputeti të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Saliu ka thënë tani shkullak nisi e betejë finale, pastaj revolucion demokratik dhe këta kanë edhe Luli Hiku, po dhe Saliu. Saliu e ka pjellë të skemë, që thot tani mbaron e dirama. Ju i keni bërë një thirje Berishës si të hyni në zgjedhjet bashkuar. Së pari tani, unë duhet të pyes, ju keni bërë një thirrje, keni marrë ndonjë përgjigje për këtë thirrje, Zoti Bardhi? Jo, nuk kam marrë përgjigje, sepse nuk ka patur, po themi, një proces institucional apo zyrtar për këtë çështje, po sigurisht ka patur një vullnet dhe ka një vullnet për gjetur zgjidhje se si opozita përfaqësohet e unifikuar në zgjidhje. Ne edhe në pjesën e parë folëm për problematikat që kemi brenda Partisë Demokratike. Kemi një vit e gjysë që merrem me të njëjtat biseda, studio me studio, ka marrë hapësirë më të madhe publike ky debat, ndërkohë që në këtë moment jemi 3 muaj përpara një përballje të madhe që kemi me kundërshtarin ton politik që është Edi Rama. Unë dhe kolegët e mi kemi gjykuar dhe këtë vendime kemi marrë prej muajsh tashmë, që ne nuk do të bëjmë pjesë e një debati brënda Partisë Demokratike që vijon këtë tollovinë brëndshme të sulmeve ndaj njëri tjetrit. Nuk e kemi bërë, nuk jemi duke bërë dhe nuk do ta bëjmë. Por çfarë më? Sepse i themi hyllit. Ju thoni që ushtru si detyrues, dakor, po e quajm po e konsiderojnë të paritetit që thotë, ai ka preshuar në fakt. Por kë ka preshuar? Ali Bej. Po pra Ali Bej ka preshuar. Edhe kjo është tem tjetër tani. Preshon Ali Bej në mënyrë personale ka deputet. Ju thoni ju ata shpjegoj pak ku është si detyrës. Për një minutë, jo do shpjegoj këtë para. Ju thoni, ju sekond, lutem. Ju thoni që ushtru si detyrës Partisë Demokratike është Ali Bej. Sa kohë ka Ali Bej që ushtron këtë detyrë? Sigur ka që në moment që Zoti Basha ka dhënë dorëheqjen është akt më pak publik. Sa ekziston kjo detyrë? A ekziston kjo detyrë në statut? Dhe sa kohë mund të zgjas Ali Bej si kryetar pa bërë zgjedhje? Po, e bëri ose më saktë si Europa pak më parë, nuk ka fat në statut deri në zgjedhjen e kryetarit të ri. Ju e keni dhënë zgjedhje këtë mesazh diun. Sipas statutit, një nga nën kryetarët, në rastin konkret ishte vetëm njëri që e merrte përsipër këtë përgjegjësi, ushtron. Ja kështu siç po themun. Jo, po se po thoni ushtron Zoti Bardhi. Falloj edhe një sekondë. Ushtron detyrën. Si thon statutit? E drejtuesit ti fakto po shpjegoj. Si thot kush e merr përsipër? Nën kryetari i Partisë Demokratike
ushtron detyrën e drejtuesit të partisë. Se pra atë që po diskutohet sot, i konfirmohet nga Këshilli Kombëtar. Apo ai votohet nga Këshilli Kombëtar. Këshilli Kombëtar, duke qenë se sipas statutit të Partisë Demokratike, se u kthyem shumë në kohë, po meqense po pyesni. Sipas statutit të Partisë Demokratike, PD-ja ka gjithmonë të paktën 2 nën kryetar, pra nuk mund të ketë më pak se 2. Për këtë arsye, sekretari i përgjithshëm, kur të 2 nën kryetarë se duhet njëri prej tyre ta ushtrojë, se s'mund ta ushtrojnë në po themi në mënyrë kolegjale, i propozon Këshillit Kombëtar që të zgjidhë njëri nga të 2, të 3 apo të 4 sa që janë, që të ushtrojë këtë detyrë. Po statuti. Po, në momentin kur Partia Demokratike ka vetëm një nën kryetar disponibël për këtë çështje. Që është zgjedhur nga Këshilli Kombëtar, nuk ka çfarë të zgjedh Këshilli Kombëtar. Ku e gjetet le të shkruar në statut? Në statut po. Kur? Si? Ti qofse vetëm një. Po them unë. Ku e thot statuti këtë? Që kur është një disponibël nuk mbledh Këshilli Kombëtar. Sepse Këshilli Kombëtar zgjedh. Ku e thot statuti këtë? Ja pra këtë po ta shpjegoj. Ha interpretove ti çdo ti. Tjetër. Po unë jam zbatu si statutit. Pra, që s'kemi këshill kombëtar se mbledhim. Kryesia e partisë është zbatu si statutit. Institucionet e partisë janë statutore që bërë. Jo, absolutisht. Me këtë shkeli statutore, shkon dhe Edi Rama dhe ajo parlamentit. Nuk është shkeli statutore se unë nuk mund të qoj. Se ata e dinë që ti se mbledhë do të shkeli kombëtar. Pra ta të njojnë dy e ta. E në tonë. E para një këshillin kombëtar e kemi mbledhë. Zotri. Dhe ja kemi provuar më shumë se sa disa herë që është mbledhë. Ajo që po të shpjegoj është kjo. Bëj, që nuk mund të çosh për të zgjedhur nga Këshilli Kombëtar, nuk mund të shkosh për të zgjedhur nga Këshilli Kombëtar. Të shkosh se sot statuti ose ti, ti nuk ke vullnetin që ta marrësh të statuti si atë përgjegjësi. Nuk e përcakton statutin. Ka zgjedhur më statutin. Statuti nuk e thot çfarë dëshirash kanë njerëzit këtë para ty. Që ta kuptosh do duhet të qetësohesh 2 sekonda që ta kuptosh. Jo, unë jam fare qetë. Se jetë tek sfera ime, domethënë. Ne kemi besim pak tek. Unë lexoj statutin, nuk interpretoj. Statuti po të që po them unë. Poezi statutore këtu, siç po bëndis. Statuti. Po them statuti do tru. Ne nuk i thon. Nëse ka konkurim mes nën kryetarëve, mblidhet këshilli që të zgjedh njërin. Kur nuk ka konkurim se është vetëm një nën kryetar, jo më kështu e thot statuti apo. Ku e thot statuti? Nëse ka konkurim, e thot. Vetëm patjetër. Zgjedh. Ku e ka? I propozon të zgjedh njërin mes tyre. Po, nuk kam këtë zgjedhje se është vetëm një, po e thot atë apo jo? Këtë propozoj. Po është Ali Bej. Po Ali Bej është zgjedhur. Po mbase nuk e do. Është zgjedhur në kryetar. Po çosh në këshill kombëtar. Është zgjedhur, po nuk kanë zgjedhje tjetër statuti. Po pse ka zgjedhur statuti? Ti do zbatosh statutin një. Se ti nuk mund të zgjedhësh në momentin që krijohet vakanca, ka një statut i ri të partisë. Që nëse nuk ka mund të zgjedhësh garën. Ta një statutin. Nuk e thot. Prish garën e më vonë. Nuk e thot statutin. Pra ti do ruash, po e thot statutin ton tani se se njëti statutin. Nuk e thot statutin. Nuk e thot statutin. Nuk ka rëndësi. Po që mos hym te kjo tani. Po ta thot. Po si mos hym te kjo zemzore. Si? Po kështu ke mbajtur peng partinë një vit. Po zotri, unë nuk e mora nga rruga e Ngelit Alibeni, thashë është ky drejtuesi. Është ky kryetari. Po si e ke dhënë si kontar për zotri? Nën kryetari. E ke emëruar vetë. Po jo më zotri. E ke emëruar. Nën kryetar partie. Sa detyra ke emëruar?